Përshëndetje shqiptar kudo që ndodheni. Dashur shqiptar, si dje dhe sot televizorit e të dy partive anti-shqiptare që shumë shpejt nuk do ekzistojnë më në tokën e shqiponjave. Të dyja partit janë anti-shqiptare, të dyja partit janë shqipforësit, dy partit u kanë vrarë, u kanë vjedhur, çfarë u kanë bërë. Të dashur shqiptar, gjykata kushtetuese dhe 5 deputetët e emëruar, jo të zgjedhur, të PS-s. Do me thënë, dashur shqiptar, këto fytyra që shihni këtu janë të 5 të PD-s edhe 5 të PS-s dhe 5 të PD-s. Dhe këtu është prokurori i Spakut. Të dashur shqiptar, pse e them që kushtetutën e Shqipërisë, ajo kushtetutë e 7501-shit, që është bërë në Serbi dhe e bën për shqiptarët për të eliminuar sidomos 7501-shin, e bën kushtetutën, të dashur shqiptar, të vjedhën, të vrasën e të mos vënë para gjykatës. Shqiptarët e mi, si thash, dje ishte një ditë e hapjes të dyerve e të dritareve për arrestimet të pakufishme. Arrestimet sepse, të dashur shqiptar, si thash, 5 deputet të emëruar të PS-s më në krye Edi Ramën e përdhosën këtë kushtetut. Që është bërë kjo kushtetut, është bërë në Beograd, me 90-ën ja dha Rami Salijës, e përdori Sali Berisha, Nanua, Edi Rama, që është i fundit, që të dy dojnë fundit. Po pse them e përdhosën 5 deputetët e PS-s? Arsyeja është, të dashur shqiptar, që ne Peleshi, që e shihni këtu, e përdhosin, do me thënë nuk lejuan gjoja që të heqen imunitetin. Kur këta deputet të emëruar të marrë nga rruga, kështu është kur i merr nga rruga gjyktarët, edhe i bën gjyktar, kur i merr nga rruga edhe i bën deputet për 30 e ca vjet, me ignorantë që ka patur historia, me alfabetët, me anti-shqiptarët, shqipfolësit. Pra, këta gjykata, sidomos Spaku, po i them kryetarit të Spakut, sipas ligjit të kushtetutës, të kësaj famkeqe të kushtetutës, që i ka vrarë shqiptarët, që i ka futur burg, kurse hajdutët janë jashtë. Kryetari i Spakut, më dëgjoj me vëmendje, ju duhet urgjent, pavarësisht se dosjet e tyre të Peleshit e me radhë janë gati, sidomos të Ballës, të Ulsi Manes, asje ka emrin ai, ta janë për të arrestuar. Por, dje, këta persona, që kur janë bërë deputet, që janë emëruar, kanë vënë dorën në kushtetut që të bëjnë sipas ligjit. Do me thënë, këta dje prishën ligjin. Pse e prishën, dashur shqiptar? Sepse mbrojnë një hajdut, jo me mira dollar, jo me qinda, po bilion dollar. Që ka vjedhur, që ka marrë. Këta, të dashur shqiptar, duhet të dënohen si terrorist. Për arsye se përkran një hajdut, përkran terrorist. Edi Rama prej dje, edhe sot ai quhet terrorist. Pse terrorist shqiptar? Sepse i kanë bërë tunelet, i kanë bërë rrugët qëllimisht, i kanë hedhur vetëm zift 1 centimetër,
i kanë bërë si sprej, si boj, për të vrarë shqiptarët. Ju e shihni dhe vetë, sa del nga Elbasani, pa vajtur mirë në Librash, ka rënë rrugën. Është e treta herë që po bie. Kanë bërë aksidente, janë bllokuar rrugët, që nuk vinë dot nga Korça që të vinë në Tiranë, sidomos transportimi që vjen, që shkon Bullgari, Rumani, Turqi. Pra, kjo është e qëllimshme. Rrugët, Gjirokastër, Tepelen janë me gropa, qëllimisht për të vrarë shqiptarët, për të bërë aksident dhe për të vrarë njëri me tjetrin pse mba preke makinën. Kjo është e qëllimshme. Tunelet që kanë rënë dashur shqiptarë, kjo do të thotë terrorizëm. Do me thënë, e kanë bërë qëllimisht, hynë spak, këta janë në terrorizëm. Pra, ju i shihni dhe vetë, këta të marrë nga rruga, të veshur me kostum me mira dollar, të përpilosur, të udisur leshat, të aperuar fytyrën. Pra, këta që e shkatruan kombi shqiptar. Spak, unë kam thënë dhe nga Spaku do arrestohem, për arsye se kanë qenë e heshtje. Pre dje dhe sot, ata duhet kishë arrestuar në flagrancë zvenc kryeministër. Unë po i them Spakut, ku është zvenc kryeministrja në këtë moment që unë po flas? A i keni vend ndjekje, byron kombëtare? Byroja kombëtare për këto është dashur shqiptar, jo policia. Byroja kombëtare quhet si FBI në Amerikë. Byroja kombëtare njofton Spakun, do me thënë prekurorët, ata janë prekuror, njofton Spakun për arrestin në flagrancë, për terrorizëm. Kur është për terrorizëm, shqiptar tini të bindur, ky plan është tani, prej dije edhe deri në vazhdim sa të përfundojnë arrestimet, të janë terroristë. Ta deputet të embruar, pa pik turpi, e një Peleshi që a i tha në Amerikë para 2 jave, po, unë do shëgoj kushtetutën. Pra kushtetutën e hodh në baltë. Pra kushtetutën e përdhunuan të 5 ata që shini, të 5 ata të marrë nga rruga e të bërë deputet. Shumë është përhapur në televizor, thuhet që janë të zgjedhur nga shqiptarët. Ju shqiptarë më dëgjoni, ju nuk i keni zgjedhur. Ju s'keni bërë zgjedhje për 82 vjetë. 26 vjetë me regjimin bolshevik ishte një kuti. Nuk keni bërë zgjedhje. Pra, 35 vjetë, po e zem 35 vjetë që në kohën e Ramizi. Ju s'keni bërë zgjedhje. Pa marrësi se thonë, vem në zgjedhje, pinë nga një kafe, u japën nga $20, por jo. Zgjedhje i thonë që ju e të dini cili është deputeti. Ata janë të emruar nga Saliu, ata janë të emruar nga Edi Rama. Nga të dyja, ata janë motra të 2 partitë, të 2 anti-shqiptare. Ata i pa gjithë publiku dje. Ata dënohen, ata 5 deputet, dënohen për krimin që e kanë bërë dje, për 5-6 orë, që e thyen kushtetutën, sepse kur kanë vënë dorën të dashur shqiptarë në kushtetutë, që kanë vënë dorën në kushtetutë, janë betuar që sipas kushtetutës, dhe kushtetuta thotë, nëse një vjedh, ai hiqet imuniteti. Pavarësisht se këta s'kan ka 3 vjetë. Braçja, deputeti që është 1 vjetër, e tha para 2 jave. Ne s'kemi me imunitet, pra këta kur u vjen për mbar, janë me imunitet. Shqiptarët e mi, dëgjoni me kujdes. Në Shqipëri, të 2 partitë kanë bërë demonstrat, to demonstrata të 2 partitë janë demonstrata terrorizëm. Ta duhet dënohen për terrorizëm. Për arsye se hedhen bezinë. Hedhen çfarë nuk po hedhen. Këta aq sa hodh dhe helmin për të helmuar ata që falqin.
Kjo është në terrorizëm. Kjo është në flagrancë. Pra, në demonstrat në gjithë botën, kur nuk bëjnë deputetët demonstrat. Po, mund të vënë, por nuk janë deputet në atë moment. Janë njerëz të thjeshtë si gjithë shqiptarët. Ka drejt të arrestojë dhe vend, i qoftë se bën çdo gjë, por i shtyn e thonë jemi deputet. Jo dashur shqiptar. Deputet quhen brenda zyrës si këta, janë deputet të emëruar. Pra këta farë deputetit i quajtur, e shtyn policin, i e pat dhe vetë para partisë motër të PS e të PD-s, e kam fjallën për PD, në obor, goditën policin. E pra, prokurori i përgjithshëm Qela, çfarë ke bërë? Pse jeni e heshtje? Nëse ke frikë, bëj dorëheqje sa më parë para se të arrestohesh ti. Për arsye se të gjitha ata që bën demonstrat, ata i quhen terrorist. Quhen terrorist për të dëmtuar shqiptarët, për të helmuar shqiptarët, për të rrëzuar, për të prishur dyqanet që janë për Tiranë, të njëjtën dhe më keq se në theshtatën duan ta bëjnë. Evropa i lajmëroi, erdhë gati 9 deputet nga Evropa. U thanë të vërtetën që duhet të arrestohen gjithë, sipas ligjit, urgjent, kanë dëmtuar në demonstrat, do me thënë ka të drejtë të arrestohen njeri, do me thënë miliona e miliona dollar, Balluku nuk ja dhanë. Por, Spaku e di dhe unë e di fare mirë, që këto ditë duhet të arrestoj urgjent, jo vetëm Ballukun, po të hapi dosje ekstra për të pesë këta që përkran një kriminel, një hajdut. Ata janë vetë kriminel. Peleshi është kriminel. Ka vjedhur në Korçë, ka vjedhur parat e tërmetit në Devoll e në Kolonjë, e në Korçë. Do me thënë fshatrat e Korçës që ishte tërmet. Edhe sot, ata nuk ka shtëpi. Balla, një hajdut, një pashkoll. Ai nuk di shqip, pas ka bërë universitetin me para në Rumani e Bullgari. Ja pra, këta ignorant janë. Këta ignorant ka patur Shqipëria. Pra të gjithë këta Spak duhet të hapësh dosjen ekstra për ata në parlament që votuan të mos hipni imuniteti. Do me thënë, mbrojtën kriminelin. Si pas ligjit, ai që mbron kriminelin, ai është më keq se krimineli. Për arsye se ata e mbrojnë që të dëmtohet me kombi Shqipërisë. Shqiptarët e mi, ka ardhur koha e drejtësisë. Ka ardhur koha që shqiptarët të bëjnë drejtësi. Ka ardhur koha e realitetit. Sepse Amerika sot e njoftua Spaku, fillo arrestimet. Po ashtu, Evropa sot lajmëroi. Unë po i them Spakut dhe kryetarit të Spakut me urgjin nga Skrapari, njesh, mirë, ke qenë prokuror në Vlorë, kudo, ke qenë gjirokastër, nëse ti nuk e arreston Ballukun me ato që ti the, që do me thënë 35 vjetë, sidomos me telefonit që janë kapur, që kanë thënë Balluku që unë japë sa para doni, sa zero të shtoni mbrapa, vetëm këtheni fjalën që keni thënë në Spak. Po ashtu, dhe burri i saj, Sokol Balla, ishte në Spak, është 2-3 herë që ka vajtë. Pra, shikojnë çfarë makine ka, ku i ka gjetur parat, pra to janë parat e gjakut të shqiptarëve. Pra shqiptarë që u kam thënë, dhe disa e vënë buzën me gas, kur thot Pilinçi që çdo gjë, çdo pallat, çdo hotel që është në tokën e shqiptarëve, të kufive natyror, do t'u jepet gratis shqiptarëve. Për arsye se këta i kanë vjedhur, sepse këta
i kanë shfrytzuar shqiptarët, i kanë bërë slev, ta kanë bërë slev policinë, policia goditet, as su bëhet vonë fare, apo jo mo prokurori i përgjithshëm Qela. Ku ishe dje, i e prokuror, prokurori ka të drejtë, t'i arrestonte edhe ata të pesë, sepse e thyen ligjin, sepse mbrojnë një hajdut. Mbrojtësi është mirë rrezikshëm se hajduti. Mbrojtësi është mirë rrezikshëm për arsye se e mban më të vjedhi, të vrasi. Pse e them terrorizëm për Edi Ramën dhe Ballukun dhe ministrat e tij? Gjitha rrugët që ka bërë janë hapur, ka rënë, aksident, vriten, ndalohet qarkullimi, qëllimisht, për shqiptarët të largohen sa më parë. Është e qëllimshme shqiptarët e mi. Duhet kompanit që i kanë bërë të shkojnë urgjent Spaku, sidomos byroja kombëtare, është e bjaja. Ajo ka të drejtë, sepse në byron kombëtare janë jurist dhe ekonomist. Ata të shkojnë kompanit që kanë bërë për turp e i thonë autostrat që të shkosh nga Tirana në Korçë, apo nga Elbasani në Librash, nga Librazhi po Gradece Korçë. Po si është autostrata ajo? Kur aty vriten njerëz, kur aty është me këmbim makinash, ajo nuk është autostrat, ajo është rruga e vdekjes, e qëllimshme për të eliminuar shqiptarët. Pra, duhet urgjent, sa më parë, ndërtuesët që e kanë bërë të verifikojnë sa para, dofta ata s'kanë marrë para fare, dhe ata s'kanë bërë asgjë për vendin e për rrugët që kanë bërë. Tuneli në Vlorë ka rënë, dashur shqiptar. Tuneli për shkon Bulqiz është gati më të rënë. Po le e kurudh që s'ka me, e kurudha shprishur. Është e qëllimshme. Nuk u ngopnë duke prishur fabrikat. Nuk u ngopnë duke rrëzuar çdo gjë, vresht, s'lan gjë pa prishur këto 35 vjet. Nuk u ngopnë me 7501 që janë vrarë shqiptarët, vëlla me vëlla. E kanë bërë qëllimisht. Pra dashur shqiptar, erdhi koha, sepse demonstratat që bëjnë, jeni të qartë, dashur bashkëdhetar shqiptar, është e qartë dhe e realitet. Kur bën demonstrat, sidomos me zjarr, nuk lejohen deputetët, dhe qofse deputeti vete, ai qatë minut që hyn demonstrat, ai nuk quhet me deputet, arrestohet kur të doj. Fëmijë që i përdorë, ligji Spaku e di, prokurori i përgjithshëm e di, Qela. Nëse një fëmijë është në moshën 18 vjet, dënohet familja baba apo nëna, dënohet me burg shumë të rënd, plus dënohet dhe ai fëmijë. Në Amerikë, qofse ti je 12 vjeç, bën terrorizëm, ti të hidhe Chelsea e nuk del më nga burgu, le ti jesh fëmijë. Do me thënë ti jesh fëmijë, të vish të djegësh. A ai fëmijë a here, ku shkon? Për këtë arsye, me të gjithë botën, dën moshën 18 vjet, mban përgjegjësi penale, personale prindri i atij fëmijës. Pra, krye prokuror, e ty e kam fjalën, e ty zoti Qela, mos bëj gabim, mos mbro dy partit, dy anti-shqiptare. Nëse ti dëshiron të jesh përsëri prokuror, gjyqtar o avokat, nëse ti nuk arreston krimin që është bërë, krimin që po bëhet çdo ditë, ajo quhet krim kur rruga rrëzohet. Është e qëllimshme. Është e treta herë që është rrëzuar në të njëjtin vend, edhe si e kalon, edhe para se të vesh në Pogradec, në qafën e Thanës, para se të vesh në qafën e Thanës. Pra, ato janë të qëllimshme prokuror, drejtor i policisë, akoma nuk e ke lëvizur
drejtore Shkodrës që ka bërë krim, quhet krim, a e të që bëri në thedh. Apo, përsëri i njëjti drejtor, atë që po bën në Bregdet, që dalën fëmijë, zonja, dhe ziren me policin, sepse ti i qonë policin. Ajo shtoka e tyre me qindra vjetë. Po bëni gabim më të madh. Shqiptarët e mi e di pse e bëjnë këta, sepse u erdhi fundi. Ta nuk e kanë me muaj, ta e kanë me ditë. Çdo gjë do përfundojnë. Po këta më mirë të hynë në burg këto ditë, se kur të hynë, kur të bëhet qeveria, kur shkojmë ne në zyrat e reja, do kenë shumë e sape me ne. Do kenë shumë e sape. Do lidhen kokë e këme, do hiqen zvarë për krimet që i kanë bërë. Nuk pyetet as imunitet. Komplet i konfiskohet pasuria. Deri më 7 breze, sepse këta quhen kriminal, sepse këta quhen terrorista. Balluku, deri më 7-8 breze, do konllojnë parat. Pavarësisht se është ndarë me burrin e saj, fëmijët e saj, burri i saj, ish burret sa ka, do kontrollojnë edhe fisi i burrave të tyre. Për arsye se është një para e madhe. Nuk e tha kot Spaku, 35 vjet, është krim. Bilem, gjyqtari nuk do lëviz sepse prokurorët e din ligjin dhe e thanë, pavarësisht dashur shqiptar, ka 2 ditë, sidomos sot, del një burim nga Franca, një i pëdes, ka 30 e ca vjet në Francë, pa punuar një ditë, vetëm propagandë anti-amerikan. Edhe sot e zuri Amerikën në gojë, kurse një avokat tjetër nga Lushja, ai tha realitetin, sipas ligjit duhet dënor, ai hidhshe se Amerika do na mësojë ne. Po mirë more, kopil, po si të mëson Amerika? Ke 30 e ca vjet që jeton në Francë, ku jenë parat? Ka kush i merr? Nga spionazhi, merr parat e gjakut të shqiptarëve, sepse Sorro atë shpuri para 30 e ca vjet. Ne kemi fotot që ke dalë me Sorron e me Berishën, me 92-shin. Pra, si ty, ka dhe shumë në Amerikë, ka dhe shumë në gjithë Evropën, në Gjermani. I kemi emrat, po s'është nevoja t'i ze emrat, se ndotem po të ze emrat e tyre, si në Amerikë edhe këtu, që janë shpërndarë më të 4 anë, janë shpërndarë me para tuaja shqiptarë, kurse ju s'kini bukë të mirëni, kurse ju nuk u len të rregullojnë shtëpinë tuaj, kurse ju nuk u len të vinë fëmijët tuaj, që s'ka mundësi të vinë. Pra, keni ngelur në diellin e hapur, keni ngelur rrugëve të botës me 80 apo $100 në muaj. Kurse këta sharlatan që ishin e aty, që hiqen e shiten si kur janë deputet, ata dashur shqiptar të rrugaqë. Pra, erdhi koha dhe dashur shqiptar. Po ashtu ka dalë gjithmonë e dije dhe sot Gazmend Bardhi, një lafazan, një intrigant, a e s'kur di ligjit, që a i s'ka qenë një ditë avokat, hidhet e përdridhe dhe thot çfarë ka thënë Spaku para të quajturve deputet 5 nga PD-ja e 5 nga PS-ja. Ata e deshin me dyer të mbyllur. E di pse dashur shqiptar, sepse të 10 janë atje, më në krye Peleshin, apo më në krye Ballën, apo më në krye Ulsim Manen, Manja, si e kam emrin ai, hajdutët më të mëdhenj të Shqipërisë. Pra, shqiptarët e mi, erdhi koha juaj. Unë përsëri i them gjykatës kushtetuese, lëvizni, përndryshe dosja juaj shumë shpejt do trokasi në derën tuaj, jo vetëm të shtëpisë, por në derën tuaj aty ku jeni ulur në atë karrike që mini mira e mira dollar. Ne i dim se kush jeni,
ju po i pengoni çdo gjë. Së bashku me partinë e Edi Ramës e me partinë e Sali Berishës. Pra, të dashur shqiptar, vërtet erdhi koha e realitetit. Të dashur shqiptar, keni kujdes nëpër rrugët që janë të qëllimshme, mbani qetësinë, mos u vrisni njëri me tjetrin se është e qëllimshme. Atë duan qyve të vriteni, të bëni aksident, apo ta prekni makinën e tjetrit mbrapa apo përpara në dritët, dilni dhe vrisni njëri tjetër. Jo, dashur shqiptar. Kjo është e qëllimshme për të eliminuar racën shqiptare. Kjo është e qëllimshme pse është koha e fundit që ne do bëjmë Shqipërinë me kufi natyror. Ne nuk ikim, dashur shqiptar. Amerika nuk ik, Amerika është këtu. Është kudo në kufin e Shqipërisë natyrore. E kemi në Kosovë, në Baltëzi, në Maqedoni, në Tirani, në Ministri, kudo ndodhen Amerikanët. E kam fjalë, Amerika është e juaja. Ky flamur amerikan është i shqiptarëve. Mbareni në përshtëpi flamur amerikan dhe flamur shqiptar. Pra, erdhi dita e juaj. Pavarësisht se disa një 2-3 veta flasën, fillin që i thua të njëjtë. Po të njëjtat, se ne i dim kush jeni ju, po punë e madhe. Shkruani çfarë keni dëshirë. Shkruani, jeni mësuar që mini paratë e shqiptarëve. Si që kam thënë, janë 420.000 pensionistë, jo 800.000 dashur shqiptarë. Ata janë që i marrën, që janë shpërndarë, gjoja gazetar në Evropë, gjoja gazetar, analista, ushtarak, oficer në Amerikë. Janë shpërndarë që marrën parat tuaja. Pra, dashur shqiptar, ata do dënohen në Evropë, ata do dënohen në Amerikë e në Kanada, sepse kanë mashtruar, marrën 2 pensione, marrën edhe këte para, edhe jashtë oqeanit. Pra, erdhi koha e juaj shqiptar. Televizorit tonë është një nga televizorit më klikime që bëjnë, ju e shikojnë edhe vetë, janë mbi 10 milion klikime në televizorin TV Shpresa. Shpresa e kombit, dashur shqiptar. Këto janë fakte, nuk janë mashtrime, nuk janë gënjeshtra, se familjet tona janë mësuar me të gënjur, e duan kombin e Shqipërisë. Për këtë flamur kanë dhënë jetë patriotë. Për këtë flamur janë vrarë, për këtë flamur kanë hyrë në burg, të dashur shqiptar, që e kanë deshur. Nuk kanë deshur flamur bolshevik, me çekan, me drapër, çfarë si bun, e më në fund vune e një yll kines. Pra, shqiptarët e mi, erdhi koha, duroni këto ditë, pavarësisht se me keni thënë për të mbledhur me të gjithë qytetet, për të takuar vëlla me vëlla, me motër, edhe mund ta bëjmë. Mund ta bëjmë shumë shpejt, do t'u lajmëroj, por përsëris pak shpejt arrestojeni Ballukun, nëse është në Shqipëri. Nëse largohet, o është e larguar, ju do bani përgjegjësi penale, sepse ju duhet t'i kishte vënë hekurat para se të vinit para atyre të quajtur parlament, apo të quajtur deputet. Pra, Byroja Kombëtare, ja është krijuar, që ka shumë Amerikanë brenda, paguhet nga Amerika, dilni dhe keni drejt të arrestoni, si ne vja. Ju keni drejt të arrestoni deputet, president, kryeminist, kur e gjen flagrancë duke vjedhur. Për këta nuk janë vetëm vjedhje, o Byroja Kombëtare, të janë kriminal. Këta janë, të dashur shqiptar, janë terroristë. Kanë hyrë në grupin e terrorizëm që dije. Për arsye se çfarë nuk kanë bërë. Kanë vjedhur miliona e miliona. U kanë dhënë këtyre 185 gazetarë, analista edhe avukata të quajtur që dalën të çdo natë. Kapterat po dalën në çdo vend, dashur shqiptar. Ata do të shohin burgun shumë shpejt. Unë kam thënë dhe them, për të gjithë ata që do arrestohen, do lidhen me zinxhir duart dhe këmbët dhe do punojnë. Sa të gëdhijet, as të flenë 2-3 orë,
i shohin që ka brektikon. Ashtu lufdoshe edhe Ilir Meta. Ashtu lufdoshe edhe kryetari i Bashkisë të Tiranës. Por janë në burg. Pra, janë shumë për të burgosur. Do shpëtoni dashur shqiptar. Miru pafshim vëllezër. Miru pafshim shqiptarët e mi që jeni si slev në tokën e stërgjyshve tuaj. Miru pafshim në orën 6. Do kemi më të reja në orën 6. Filin që nuk thot të njëjtën, po ta kuptoni mirë. Duhet fillojnë të arrestohen krejt deputetët. Miru pafshim në orën 6.